Va, allì c'è l'unica popolazione di sem, sem mercato. Come si giuro per la Për krimet që ka kryer Sali Berisha sot në Botinën e Demokratëve. Lutem hapni rrugën të futen pavajtësisht në mes. Ai thotë ç'është kontante. Ju duhet të humbur urdhën e prokurorja. Ju duhet hapni rrugën për pavajtësisht në media të cilët shikojnë krimin e shënduar pa precedent që ka kryer Sali Berisha në Botinën e Demokratëve. Duke rrezikuar jetën e mira demokratëve që ishin brenda kabinës së selisë qendrore të Partisë Demokratike. A ka mundësi të lejojnë media të futen dhe ta filmojnë krimin që ka kryer Sali Berisha? Lajmi më i shpejt në celularin tënd.